Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Se ti reagon. Po thua do mi bëni gol Samit ky në Lex, s'ka më. Jo, tani, jo bandit. Për shembull, më shanti mua, unë s'reagoj. S'ke adrenalin ti të merresh me mua, se unë s'të kthehem. Qa kuptimi ka? Po. E kupton. Për shembull, sot kam parë një kështu që kishte hedhur gjatë 3-4 video që të kishte bërë tag ty për shembull. E kupton. Ju doni të A pse kishin profit bythshiri? Ju doni të, o bando, ju keni adrenalin të griceni me njëri tjetrin. Edhe kjo është arsye. Keni adrenalin, o vlla, pik mua be, nuk rrini dot pa u kapur. A e kupton? Aroni çfarë pa thu, kam vetë pa lek. Jo, ma jo, nuk është puna aty. Po dhe ai, edhe ai ngec kollaj. Pastaj ore bando, është edhe një gjere. E di pse kapet me ty. Se ti je agresiv, e kupton? A thu kanë me më hëngër karin? Varet qa grupi shoqëror ke. Po të shiti në njeri, po nxori në njeri në prit, nuk i dihet. A thu kanë me më hëngër karin nga i pari i fundit ka? Po nuk të tradhtuan njerëzit që ke rreth e rrotull, nuk bien grack. Po të tradhtojnë në njeri ose shitet në njeri në rrethin tënd, ashtu të nxjerrin grack, e ty e mua e tjetrin e tjetrin, këtë duash. Jo për zotin, pra në kohë se nga presin për shembull do të fjenë rahat çdo natë. Po vetëm ashtu, se ndryshe nuk të vjen dot njeri o bando, se nuk ta di njeri, unë se di o bandi çka ke ti te shtëpia. As ti nuk e di çka kam unë te shtëpia. Se din këta që kam unë te shtëpia. Në qoftë se ty të nxjerrin në prit shokët e tu që ti del për të ngrënë, për të pirë, që ha pi me ta. Okej, një gjë thjesht desha më ta thon. O bish. A ju kom dal borxhit? Po. Të mbajnë presion në vendin venet. Tani pse të bëjmë presion? Unë ta thash edhe një herë tjetër, o bando. Dëgjoj një sekondë, është edhe një diçka këtu. Po të kapi njeri ty fiton pik. E disa kredite fitojnë po të kapën? Kush të kap ty? Fiton pik. Po të një aksion ka të bandën ka kari. Po e dëgjoj një sekondë. Kush të kap ty? Po të një kush e kapi Po pari. bando, ta dish këtë, kush të kap ty? E disa kredite fiton apo jo? Shumë, ha? Po, pa as i bëhet fjalë. Po pse unë pse doja të bëja tek loj me Aleksin e isha gati ti thja tëra lekët që kam. Do me thonë, Po bando, unë prandaj doja të luaja me Aleksin. Ore. Se po ta mundja Aleksin, munda atë që bëri historinë TikTok, e kupton? E fitoja kredite. Tani kush ka bandon, fiton kredite o vlla. Del këtu në TikTok ditën tjetër, edhe rri këtu. E kupton, ose s'po të kap dot njeri jo. Most wanted bando, kush ka bandon o vlla, del në TikTok ditën tjetër, nuk ka të flasim me o vlla. Most wanted bandoja për momentin. Po bando seriozisht, kush të kap ty, s'ka nevojë të flasim me në rrjetet sociale o vlla. Në momentin që do hapi TikTokun, del aty, rri, edhe Okej, shife i gjanë du mi thonë, tani janë 2200 veta, please o çuna, a e dini shtëpinë time ku flej, pa shkokun e familjes, tregoni. Pa shkokun e familjes, a e dini këtë adresën, ku jam tash për momentin? Po adresën një pjesa më e madhe e di se ti Po e heshe më banda, vetëm se verë se pati me keq kuptim. Edhe ja dhash që mundësi 10 minutë, sa më mërzit, ju ka thy zemra banda, për zotin, më mërzit shumë kjo, e kupto. A jam më i fortë jo bish? Përse, për kështu, për most wanted. Po të go banda ja go, ai Për most wanted, po ore, ai i unë erdha, dënum, thot, ai i dënum thot o profe. Unë erdha për të bërë tap tap që të tregoj që jam këtu, po të shikoj, se se është, ore, të shikoj, pse të them që të shikoj? Nuk ka hy live, rap nuk e ka hy. Jo, live, jo, as e kam marrë iniciativën fare, edhe kur isha te babalja, i thash nuk hyn dritare, i thash mos ma nis. Ore, adresën e shtëpisë ku flen, e dini ose dini, që kesh po ju them. Se kjo S62 po janë ku më shoh çdo ditë live. Ore, të shtëpisë, numrin e derës, të na e dini. A i dino bando të gjitha ku rriti? Po, numrin e shtëpisë, ç'tu ku jam për momentin. Po se ta dino bando të gjithë? Po vlla, numrin e shtëpisë, ç'a do mo? Sami më ka pa adresën. E, e ke te letrat, po, po, e di. Adresën ku jam ku jam prej shtetit, ja kam shit, ja kam shit tënde, ja kam shit edhe në live para 4000 vetave. Me, me rrugë, e di me rrugë, e di me numër për kokë të familjes, e kryet e familjes, jem te qajo shtëpi. S'e kam ndrua. Po çuna jo, unë ja di adresën bando se kemi folur për disa gjëra në privat, nëse ka atë adresën. Edhe ti e ke, edhe ti e ke, a s'e ke ti jo? Ë? A s'e ke ti adresën teme? Nuk e kam mbajt, po të doja që ta kisha, e kisha për shembull. A e ke, e ke pas? Po, po të doja që ta kisha me fjalë që ta mbaj adresën tënde, po. Se m'i ke çuar ato letrat që kemi ashtu atëherë. Okej, pse s'arrin më vra? Pse s'arrin, pse s'arrin, pse s'vin çali me dalë në rrugicë çali me mra? Çka ka presin? Apo don me më plotësu letrat me më spiunu në burg? Për TikTok thoj ti. Pse s'vin vëlla? Jo, jo, po ke 1000 vjet ymër për TikTok. Ora, për kokë familjes ja kom shit adresën, jo shumë. Po bando. Një sekond, o vlla, do të sa djel shi janë këto si komentojnë, kjellan postcode e shopi, jam shaj djalë me shif sharap, se më keni nunë sedër për ju 2200 veta, kur ka ardhë dikush i motor shirë, më ka nunë sedër në live, jam shu, si djalë kurft, kom dalë te rruga në shapka, e të kom shit rrugën, e të kom thonë nisu. Qaj djalë jam unë. Ja kom thonë adresën njerëz si thonë dalë me gjujnë dritareve push. Ja kom thonë adresën. Jam nunë sedër për ju, edhe ja kom thonë adresën, thonë që kush janë këta bythshira. Me ja vërtetu ju kush janë. Se mu nuk më ha kari. Se mu sot kem hekun me mi majtë bolit e nxehta, unë se rruj karin jo për Aronin, e jo për Milin, e jo për Statikun, e jo për HB-t, e jo për kërka. Se qaj plum, i shpotë të tanë. Rëpë në pidhja u shitanve. Po bando sa vite ke në rrjete sociale? Mirë pafshim, që kesh pata me thonë me ju. O bando, sa vite... Juve, leni mos na i bëni kinga njerëzit. Kush o bando, o bando, sa vite ke në rrjete sociale? Kam rob të moda, tash qysh ku kam në arrest shtëpi, o bish, kam një 4 muaj se një çdo ditë. Ore, po sa ke kështu që je pjesë e këtyre rrjeteve sociale? Kam qenë që ka vite, o bro, po s'kam qenë shumë, kam qenë me periudha, 2 muaj, ik, hajde, ik, nuk kam nejt kurrë stand. Po bando, sa, sa vetë janë vrarë për hallet e rrjeteve sociale? Asnjëni, vetëm vllapin si kurva. Asnjëni, vetëm vllapin si kurva, shpërndajnë foto familjare, nana, motra, bën si pidha motët në... Sa vetë, sa vetë vrit, o bando, po në Shqipëri vriten vetë për ditë, o vlla, po s'vritet asnjë për TikTok. Në Shqipëri vrasin për ditë. Lajnë hesape, për ditë në Shqipëri. Lajnë hesape. Po për TikTok nuk vritet njeri, o vlla. A kupton? A di pse nuk vriten, o bando? Se nuk janë gjëra koke dhe halle tamam, o vlla. Këto janë dalla, dallavere që i bëjnë njerëzit për arsye të ndryshme. Tëra. Janë shumë hijena, o bish tanë, këta janë sulë kundra meja prej prej samit, unë s'mu s'e rruj karën në profesor. Jo tani. Për zotin, për zotin, për zotin, vesh karën, kanë kan marrë me më prek e kanë mu prek. E nuk kanë mu prek me dur, po kanë mu prek me barut. Jo, gjëja funksionon kështu o bando. Gjithsecili mban, për shembull ata shokët e tua mbajnë krahun tënd. Edhe mos dal fjala jeme, mos dal fjala jeme, atëherë kemi thënë një djalë i keq. O bando, shokët e tu a mbajnë krahun tënd? Nuk janë nuk i kam shokët e mi, po janë familja eme o bishë, normal që mbajnë krahun tënd. Familja kushërinjt në rregull o vëlla, shoqëria jote. E din, e din kushërinj jeme, shoqëria jeme, se unë nuk i bi kujt në qafë profesor, e din shumë mirë këta. Ajo është e rëndësishme që mos i biesh njeri në qafë. Shumë me ra kujt në qafë në profesor këta edhe çfarë thonë mua bando je gabim o vëlla. Pik, fike. Bravo, bravo ju qoftë. Se je gabim thotë edhe mos e ndjek më me djalë huaj, edhe ke guca të më fal. Bravo ju qoftë. Po pra fiks. Bravo ju qoftë. Në momentin që nuk o bando në momentin që nuk je gabim me vëlla, të ndjek cili do, të ndjekin gjithë njerëzit. Kaq. Po, gjithsesi këtu e bando, ti e kupton më mirë se sa unë TikTokun se për çfarë e bëjnë këtu njerëzit edhe. Nuk dua të flas për atë, këtë apo tjetrin apo tjetrin, a kupton, flas në përgjithësi. Për çfarë e bëjnë njerëzit TikTok këtu tani është qenka e qartë fare, si buka që ham. Shumë e qartë, o vëlla. Janë ata numrat atje lart, shikon ata numrat atje lart, po nuk patën një pikë k e ca, shpërthejnë, po patën, shembull Arush, Ora, po, shembull, po, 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 bando. A të më gjë, mu m'vje, m'vje, m'vje keq për moshat, për moshat e juja si jeni moshat thyme edhe i bani që të gjesin internet. I falet një djalë 22 vjeç, 25, 24, po kokë familjes moshës ti nuk i falet. Me orë me bo si gangster në internet edhe me bo video karret si kalamajn 16 vjeç anda për Europë. Ja, për jeni, jo, jo, të janë prej te Klevioli, e të maru të tërë ju moshat si jeni, bani që turp t'ju vinë. Jeni ka 40 sa vjeça jeni burrat martum, keni fëmijë, edhe bani si legena në për internet, ju Jo, ba, bando e ka mire çuna, qa janë mosha që kanë kaluar 30 vjeç. Ne se na mut fytyrën Ka lezet. Na keni marrë kokën e fytyrës, e keni fli Shqipërinë. Këto muhabete janë muhabete adoleshentësh, ora, muhabete 20 vjeçarësh. Na keni rrujt karin për lek. Doni lek, na keni sha karin. Adoleshentat të këqij. Si jara po, po kanë po bish i kanë fëmijët nëpër kamerë, ka ju sjellën, o profesor. O profesor, i kanë kamë nëpër fëmijë, i kanë fëmijët nëpër kamë, dalin njeken me njerëz nëpër rrugë, o profesor. Lejat muhabet, sa marrë. Qa të me bando? Sa do, sa do, është shifti jot më pëlqej, jam standin me ty se sa do, sa do nuk i bo do gjeste ti. Ti mund të bosh në intrigë, në gjë, mund të jesh edhe në i pa, ndoshta edhe shtrëgan mund të jesh. Ama ja shif shrap nuk të po ty, unë kur nuk të kom pa ty ka del ka njekesh me njerëz. Jo po ku je se të shiva, jo po do vi do të rrej, jo po nuk të kom. Se ra do, do bandit. Ora bravo të qoftë. Për zotin, bravo të qoftë se je di, mund të bësh një budallëk. Ora me pa me pastërti jam tërhequr, ta thash edhe atëherë në privat, o vlla, të mora një herë që pati një problem ti. E thash, o vlla, mos thash se unë u tërhoqa për vete time. Vajta deri në farë pike dhe u tërhoqa. Pikë muhabeti, sepse po më thoshin, o bandit, po qeshni njerëzit. Po qeshni njerëzit me mua, re. Jo njerëzit këtu në TikTok, ore. Shoqëria që unë po u kërkoja nder. Ça nderi do për këtë gjë, po ça ndodhi në TikTok? Ata qeshni me mua, vlla, po më dukni sikur tallshin. Ta mbyllim ne thoshin ata këtë hall edhe qeshnin. Me i fjalë që hajde hall, pas ke hajde. Bani lek, po mos e shitni fytyrën, më ka do të thonë. Shifti Aronin shet fytyrën për lek, mos ja shi motrën. Mos ja shi motrën, o bish. Kana bo si trim si i fort, mashtroj njerëzit me gojë, bo si buje po nuk shaj. Ja shif shap tani o profesor ti nuk shaj se ty, për ty o marrë me shaj se ti sa vjeç je o profesor. Nuk shaj, unë jam 33 për 34 o bando. 34, a ke kalamaj, a ke familje o profesor? Po bando unë, unë gjoj një sekond, unë nuk shaj për një arsye, okay, sepse ja shif shap nëse unë e shaj me rob që du. Ja si edhe shati rë për ty është shumë më keq se për mua. Po normal o që është po prandaj po nuk shaj dot po bandit. Po profesor, nxajë na profesor, unë unë jam moshën më më delikate e mos si mund të jetë njëri. Jam 26 vjeç vëlla. Po prandaj të kanë qejf ty se ti je agresiv. Hajde, nxajë na dal prej vetes, e të praj pak, nuk unë nuk them mirë që është mirë me sha. Për që zot, jam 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 kundra të shamës. Tani të nxjerr tjetrin nga vetja, të sha tjetrin nuk nuk më thon faleminderit se vëlla, nuk më maj dot veten si e mati, se ti e nxjerr nga live unë se nxjerr dot, unë kam qef me e shajt. Po, ja, unë dal në live iki direkt. Pastaj unë kam një gjë o bandit, unë për shembull po u prisha me njërin syme. A kupton? Po më më shumë me kunja, po me gjëra për mos të hyrë me, unë pa pa iki heq follow mirë u pafshim ose mund t'i fus edhe bllok. E nuk hyj me unë o vlla, jo audiencë të ketë, jo mos ketë audiencë, jo të më rritet audienca me të. Ja u mundua Klevio me ato të vetat, të më fuste me Gucin, ja s'kish me o vlla, më futi nja 2-3 herë kështu skiç. Jo, jo, prit se sqarojmë ja bend, e kupton? Edhe nuk i qëndrova o vlla, pa pa ika. Pse? Se nuk nuk e bëj dot unë atë të kem numra duke ndejtur me njërin që më shumë njëro bën. Miru pafshim. S'ka ec, shikoj Terezinë, o vlla. Nuk ka. Tash i shive, Aroni është Dukagjin sa vëlla. Unë jam s'kam kam e qu Dukagjinin më larg, bishë, se jam prej çati vendi jena. Tani ja shifsha me m'dal mu kundra për sa na pak marrë, ose me me me, me ardh me mul mu para 2000 vetave. Jo tani, ai ai unë nuk e di se çfarë të ka thënë. Herën tha pra lek jo ke shajt Kosovar, jo ke shajt këtë, jo ke shajt ata ka bo si burri mirë, ka dhe me mul mua. Nuk është fjala e më bën. Tani këtu të gjithë mundohen të dalin të mirë vetë edhe të gjithë e bëjnë duke treguar ato të mirat e vetes. Unë nuk jam zhon, po për kokë familjes çat çat ajo ose rruj karin fare për ta. Zara se fusim listë fare. Për kokë familjes është djali vetëm në familje ti edhe për kokë familjes jena çata djal Tropojë se e shfarrosim edhe nuk met as ai në fis vetin. E shumë si fare komplet. Që më mirë të punojnë, të, të rrisin fare, mos merret me ne se do t'ja hupin faren komplet. Po ja them këtu, po ta them edhe herë, bëhu kujdes. Gjë e mirë. Po banda unë edhe vetë dje për shembull nuk i thash, edhe unë nuk i thash. O legend. Se ke për Po të bando, dëgjo, dëgjo një sekondë, dëgjo. E mira është që mos të shprehni shumë me një fjalë këtu, se nesër pas nesër pas andaja nuk bëhet asgjë, edhe janë shprehje kot, e kupton me një fjalë. Që s'ja vlejnë. O struga. O çuna dëgjoni një sekond, do t'ju lutesha pak ju që jeni në komente, qoftë ju që ofendoni si mua apo dhe bando na një tek tuk, na se pyll pa derra s'ka. Po deshët, lejni ofendimet na familja, na kështu, na ashtu. Jepni ato mendimet tuaja si t'u dojë qefi. Po ne s'po u shajmë. Kështu që kuptojeni pak. Jo, nuk po i them vrituni. Po i them mos flisni fare, zero. Janë gjëra që këtu fliten kot, e ngelen fjalë pastaj, e nuk është mirë. Edhe nuk është mirë. O bando si, si një e një që bëjnë dy e vlla, këtu 99% e njerëzve e kanë punë. Deri në momentin që e kanë punë vlla, do të marrin njerëzit në telefon e do vi një moment dhe do ta kuptosh ti se kanë filluar tani. Thonë unë e kam punë, nuk kam punë tjetër, unë të kisha regji, po unë s'e bëj dot o bandit. Kisha regjistruar njerin unë që flet për mua llapa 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 llapa. Nuk është familjes o profesor, xhamu. Jo, ma ma dëgjo ta mbaroj edhe fole. Të kisha regjistruar njerin që flet llapa llapa këtu në TikTok. Unë isha te puna, më tha mua ça bën te puna jam tash. Kam një kafe. unë. Po e di si është puna, tha unë aty në TikTok, tha se kështu, se ashtu, tha se ja, tha, ti e ke punën aty, tha, po unë s'kam punë tjetër, TikTok unë kam. Po unë s'e bëj dot, që të flas me ty në privat e ta regjistroj. E ta nxjerr aty t'i thosha ja o shok, ma ke deklaruar, më ke thënë aman se e kam punë. Ça del e flet tani? Ça të merrem unë me atë person me? Ça të merrem unë me ty nëse ti ma deklaron në privat, aman se unë e kam punë. Ça të merrem unë me ty? Do do diskutoj unë llapa llapa me ty me prapa. Hajde ta gjejnë shqiptarët se se kush gënje, kush ka të vërtetën. Unë s'e bëj dot. Edhe pram, edhe pram merr me qit ty kesh, me nejt sas, me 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 respektu Sami. Ka bo të njëjtën gjë sot ka desh me e bo me mu. Qa ja roni, ta dish. Po ti e ti je djali lik që s'ja si s'ja si s'ja thush në fytyrë, me thonë o je ti lik. Unë dëgjoj një sekond, o, o bandit. Unë i pash edhe ato meme, se kishin nxjerr meme sot. Edhe madje edhe ai sa që kanë folur, kanë folur, besoj se mjaftueshëm, me një fjalë se aty kuptohet këtu o bandit në këtë rrjet social, ë nuk njihen njerëzit për momentin. Po pas një muaj, dy muaj, tre muaj e nxjerrin kokën të gjithë. A e kupton? E nxjerrin kokën o vlla, nuk ka nga shkon. Këtu rrotullohet, rrotullohet, nuk ka nga shkon, o shok. Kaq. O, Unë zoti. për shembull nuk e ndryshoj mendimin apo opinionin për Semin se vjen tani më gjuan TikTok, o vlla. A e kupton? Nuk e bëj dot unë o bandit. Për zotin, për zotin, du më ta thënë gjë. Si kom ardh, kam për t'ik. Bravo të qoftë. Po mbajte këtë qëndrim. Jam i betum se si kam ardh kam për t'ik. Kam njoh do do njerëz shumë mirë nga TikToku që nuk jetojnë në Angli, Po. në Kanada, në Amerikë, në Kolumbi. Më ka ra me ty në Islam, më ka ra me njoh ndoshta do njerëz shumë mirë nga TikToku. Ore bando, unë Ata unë s'kom pas kur nevojën e tyne, as ata temen, po ka qenë eksperiencë e mirë për mua. Lidhjen me popullin. Bando njerëzit shikojnë o vlla Po dhe kaloj- njerëzit po me kaloj- mend vlerësojnë. Kam kaluj periudhë të ki, kam kaluj periudhë të keqe, o profesor, i depresion, i hang. Edhe kam qenë i mërzitur, më kam marrë me e kalu, me me, me e shkojnë, që do asnjë gjë më shumë. Faleminderit njerëz që më suportojnë, si më shumë më gjujnë gjërat më kur kur, kur më shohin se jam i mërzitur me ty, ma, ta marrin lojën ty. Po. Nuk, nuk më lënë më mërzit. Si E marr. Asnjë gjë më shumë, as nuk më intereson fare më për asnjë gjë këtu. Edhe shumë shpejt do Krishti, muajin tjetër në gusht, lirohen edhe nuk do hy më profesor. Ke për ta pa vetë se nuk do hy më. Se s'do kem kohë, nuk kam kohë. Isha, inshallah, shyqyr Zotit të mbarosh ato problemet që ke një orë më parë vlla. Për kohë familjes nuk kam unë kohë për TikTok. Ja them çdo. O bando, këtu pjesa e TikTokut unë po ta them. 99.9% o bando e kam punë. E, ki kujdes sepse po hyn te puna. E kupton o vlla? Po prish punën një pjesë njerëzve këtu, e. ki kujdes. e. Po valla, nëse nëse dikuj më ka prishur punën, mos merr me mua fare. Ore vlla, do të ndodhi siç më ka ndodhur mua, ore, më kanë thënë që unë jam te puna, nuk paguaj dot qiran, po s'punova. Po Ti do blesh ka thënë punë të paguaj qiran apo jo? I kam thënë ama je te puna po, më fal. Më fal o vlla, më fal o shok. Më fal o jetë e puna, është dua unë, o vlla, më fal o jetë e puna, o vlla. Po se është se më ka ta prishi punën ty, mor profesor, ti mos rri live me mua, profesor. Ore, më fal se jetë e puna, o vlla. E kupton apo më fal o jetë e puna, çfarë do të them unë ty? Ti më thoi unë kam punë, o profesor. Çka ke? Ti e ke punë jo? Po ti punë. Do të them fal unë, o vlla. Më fal ose ti pagon faturat, o të të lejmë pa makarona aty. Respekt të Vazhdo, o vlla. Vazhdo bli makarona, edhe paguaj makarona, të shok, me lekët e TikTokut. Po banda është shumë e thjeshtë, janë gjërat shumë të kuptueshme këtu, o vlla. Këtu gjërat janë shumë shumë të kuptueshme, o shok. Që në momentin që unë ndryshoj mendim për një gjujc që gjuan, normalisht nuk e kam për Klevion o jore, Klevios nuk e ha trapi për eh, lek TikTok o jore, se me lek na YouTube bim shumë se na TikTok, ose ç'marrin gjithë ta tërë bashkë. Klevios boll ja ha për lek o profesor, punë realitetin, për lek. Realitetin o bando, ta them unë, Klevio ka qenë, Klevio ka qenë 2000 lekësh me Kozakun. Lere çka ka qenë, o vlla. Mashtrushin me disenin, O bando, lere çka ka qenë, o vlla. Ama që i maj ka me disenin me 200 euro për në Zvicër. O bando, lere çka ka qenë, o vlla. Lere çka ka qenë. Po papi njëjti është. Çaj O vlla, lere çka ka qenë, o shok. Nuk është me ai që ka qenë, o vlla. Ka krijuar shoqëri dhe nuk është me ai që ka qenë, o bando, nuk është për inter... nuk është në në TikTok për lek, o vlla. Lyps ka qenë ai edhe a bish. Sa, sa do mati e profesor, je 33 vjeç, Po. me ardhë ti me të majtën ty në shtëpi, e me të majtën ty me lek, e me thonë ti për mu bandit janë karë derë. Ti e kokra varikar, si të bje. Rëp të shtëpisë tu ketë drejt. Ti, ka shet makinat mia në story, ka bë si pjetë nënën ka të mia, ti e qerri jam o bish. Kupto? Çka është i bje? Ti je qerri jem. Ti. Edhe ai ish atje të ka bë. Sa lek paguan? Era me vrasësja, me... Një që jeton me TikTok unë dhe bëj gjithë shka dhe sha në fëmijë, gjithë shka dhe bëj. Për zotin. Po qa jete, o legen muti, ti si më tha ti ke ëndër bosh jetën e qa jete ka Klevi, on rre me video, ty e rre, ty ja shkel kokën njerëzit midis Durrësit. Qa jete ka Klevi, o kurvë, se i banu shumë për jetën e Klevies, se ju sa po bëni me dalë prej vetit. Qa jete pas ka Klevies? O, o bando, gjoj një sekond jo. Po qa kom, qa kom, qa unë, qa leverdi unë kam me kanë mund bënë Klevies? Qa, ka djeg makinën Kozakut, o kurvë, se nuk është një burrni me shku me djeg Kozakut makinën jashtë apallat në Allias. Paguhet njërin 1000 euro me shku me, me djeg makinën. Mirë, mirë se kjo punë e internetit edhe këto gjërat e Apo vogla ja i ka ka. marrë, apo ja kanë marrë njëni hakun si i ka erë mërzi. Po në zajën e se shia e rëp mik truni re, o bandit ti marrë me pas jetën e Klevës, sikur ka e Klevjen e jetë, shia motrën Rre shifsha rëp mbjellë, po më fani që realiteti, po se na keni zi jetën. Këna po Fabio. Ka mendimi ke ti Fabio? Për zotin unë kam menim, thjesht një menim dhe jap, unë ato që jetojnë me TikTok, ato nuk lëjnë gjë pa bon këtë botë. Ben lloj lloj dallaverish. Po, po. Një që i ka punë të rezi, vlla se rrulë eshin fare, rëp të shtëpisë. Mu se mbi menja, për shembull, mu me msha dikush, unë zhomi nuk dhe mëzon, nuk dhe ja fali, por këtu në TikTok nuk ja kthej. Dhe ja fikin. O, janë kalamaj shta si i ndjekun këta e bajnë dua të rëkasin. ore. Janë kalamaj, ore. Nuk kam gja me Klevin, o, për zotin, o, pa, kam me komentu. As as një gjë për Klevion o bush, a kemi ne mi të diskutu për gjithë në generale, që punë kemi me Klevion. Të paktën në bish nuk i thom kujt ta ha karin, o mret, o luan. Të paktën mua nuk më ka ble shoku varsën, as makinën si dal. Mua nuk ka pidh motre, që nuk shoku ja thom, pidh motre me armë i thon bandës çdo, me koment ose një jetë personale temin, me më thonë o bandit, unë të kom mbajt me lek. Pidh motre, ose me më thonë të kom mbajt pasagjer, kam i bë foto makinës. Pidh motre, çaj jam çaj djalë, jam 26 vjeç. Edhe inshallah do Zoti se ndjek kurrë. I jetë me najt në shpalla profesorit ose të Fabio Lalës. Çaj jam unë o kurva me shkuj. Që ka di një. As se kom shu kurrë veten me me ardhë me mra dikush. U po ndonë për zotin të them diçka, unë kam shumë respekt për ty, ka një 3 ditë, 3 vite që të njoh në TikTok, unë tham leni mos u zeni mes një, jemi gjithë shqiptar, mbyllni këto gjana dhe kaq, për zotin. Unë si mendim, ha, më në mrapa i din vetë gjana. No, Fabio, problemi është këtu, vëlla. Problemi është se sa lyp unë të jap. A kam kuptu? Sa lyp të jap. Vje e e tepro pak ti do ta teproj edhe unë në muhabet. Për kokë familjes nuk ja kam shajt kujt robt pa mi shajt më. Pa mi përmend familjen, ose rob nuk ja shaj kujt robt, se nuk jam djali i keq, nuk jam djali i pabes me të shajt ty me rob. Ti ti më provoko mua me me, me kode, më thua bandit je po ty ka shajtan Shqipënia, je kam provoko. Edhe unë të kom me të provoku ty një mënyrë shumë të keqe. E kam kuptuar. Jo, se bëj unë, se ato të t'i njohin rregullat gjithë, unë se bëj kurrë. Një të rregullat, bravo, bravo, nuk jam unë legen edhe. Për kokë familjes, nuk jam legen. S'kam se na provë në na fusin tonë në një thes. Je legen vetë, rre vetë legen edhe, mos u marr me mua. Le mua, merru me jetën tënde personale, tënden. Shif jetën tënde, shif me kë ke problemet tua. Po jo, jo, e bën këtë për lek o Fabio. Don lek, bëni lek o vëlla, po rrëni mos kërcënoni, mos na bëni intriga. Ore, të flasim realitetin, re, bando. E di ti që pjesa më e madhe këtu e këtyre që bëjnë TikTok fitojnë 15-20 mijë dollar urte but pas një qeramidhe të thyer e s'kan probleme me shtetin në muaj? Po e di ti që këta, o bando, po e di ti që këta nuk i kanë parë ndonjëherë 15.000 dollar bashk pa dal TikToku. E si ta lëshojnë ata këtë punë? Ja jep do të përgjigjen o bando se nuk i kanë parë ata 15.000 dollar bashkë ndonjëherë në jetën e tyre. Edhe ajo mund të jetë si thu ti, o vëlla. Po është kështu o shok, siç po të them unë. E bëjnë lloj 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 dallaveri. Prandaj e bëjnë. Prandaj e bëjnë o bandit. Edhe kjo është arsyeja. Edhe nuk kanë nivele gjuajtje. Kanë vetëm nivele marrje. E u mbyllën e adresat çdo javë, e ku e ku me na një adresë të re, edhe o bando, a e diti që unë për shembull kam të njëjtët moderator si këtu e 6 vjet? Këta bëjnë moderator njerëzit që u gjuajnë për momentin. Gjoja për t'i respektuar. I thon po të heqim pak se ti s'po më vjen me një lloj të live se më duhet moderator në moment. Këtë e diti? Ty s'të bjen në mend ndonjëherë për punën e moderatorit ta ndërrosh apo ta vesh apo ta heqësh. Po bando, a e diti që në momentin që këta u gjuajnë, i marrin, i fusin në private, flasin e bëjnë e një javë, pasandaj ditën e 8 i bëjnë blok? Po i din vetë këta që gjuajnë, ërë. I din këta që gjuajnë, i din vetë këta. Këta që hedhin lek këtu i din. I din vetë. Pjesë janë moderatora pa gjujt, ti edhe njerë sa dush. S'ka të Bando, unë të kam thënë një herë ty kur kemi bërë muhabet. Të kam thënë që ti o bando nuk e përdor TikTokun siç e përdorin këta këtu. Ta kam thënë që në fillim, që kur s'kishim kaq muhabet sa kemi sot. ërë. Kam thënë o bando e, nuk e përdor TikTokun ti o vlla. Vërtet është. Ata kam thënë që se përdor TikTokun. Po. Ata kam thënë këtu e 3-4 muaj. Ka kohë, shysh ku mi thënë. Të kam thënë o bandi ti se përdor o vlla. Ti hyn ziu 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 natën e mirë e mbyll. Këta ziu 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 ziu, hajde hapim lojë. Ti e ke ziu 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 edhe e mbyll o vlla, se ikën acarohesh. Këta e kanë ziu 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 numrat atje lart, hop, lojë. Ti se përdor TikTokun o vlla. Ti e kalim ti në TikTok, nuk ka shu ti i vete asaj që këta mezi e kërkojnë për t'i vajtur, ti vete të atje të As, as karrierë me mu nuk ka bojnë sa tjetë jeta këta. Po nuk bëjnë karrierë me ty ata, sepse ti po ta them me një tjetër. Ja po e pa e preku banditin për kokë familjes keni me deke, banditin se prekni për karrierë. Harrojni. Pikërisht muhabet. Edhe mos i live me mua, vlla, nëse s'ju pëlqej si si një, mos jeni live me mua, vlla. Mos ju shaj shumë, mos jeni live, vlla, mos halini me mi live. S'ka problem, rrini në punë tuaj. Mos s'ju pëlqej, dhe mas ju buci, fike live në bish dhe mos më rritë live jam ik. A im ka të Privatra. Ik, shputu. Ik kam punë në pafshë, ik punë tonë, Ky vlla. është, ky është realiteti, jo, ky është realiteti, është shumë e thjeshtë. ore. Ky është realiteti. Edhe e bëjnë shumë njerëz të bando. Kaq. Realiteti ky është valla. Gjithë njerëzit e kanë një arsye këtu edhe kanë një farë interesi. Unë për vete bando ta kam thënë e ta them prapë. Unë këtu kam njohur njerëz si shtet ti që ke njohur njerëz. E njohur njerëz o vlla që zgjidhin hall. Jo tik tak, jo nuk luaj me dy porta fare. Nuk luaj me dy porta. Thjesht unë kam një gjë re çuna që po prisha me një njeri prishem për hallet e mia. Nuk prishem për hallet e Fabio Lalës. Po u prisha njëherë me një njeri nuk bëhem me, kaq. Me tre persona jam prishur këtu në TikTok. Me ata tre që jam prishur s'hyj në live. Fare zero. Dhe ta ke live-in e 100.000. E e 200.000 nuk e paskam. Kaq. Vëlla, ka një ka thonë, banditi e ka thënë një llaf, se unë shoh shumë komente jam të lexu. Po lari komentet, o vlla, se komentet Jo, jo, ka jo, kalamaj, o shoh. jo, komente. Po që unë kot komentoni, kot na shani familjet, se unë për vete, banditin e profin personalisht nuk i njoh, por kam shumë respekt. Çuna të tjerë i njoh të gjithë personalisht, kam nejt. Ju që komentoni këtu dhe shani, unë kam nejt me Klevion, me Aleksin, me gjithë çunat mu më kanë respektu. Mos shani kot o djem se ju s'i njefni fare, vetëm se shifni këtu TikTok. Mos shani kot se s'u kam asnjë borxh. Unë me të gjithë kam nejt, vetëm me këto dy këtu nuk kam nejt, se s'm ka ra mu taku, me të gjithë kam nejt Fabi. Të gjithë më kanë respektu, mos futni intriga kot. Po ne po bëjmë muhabet në vija të përgjithshme o Fabio, se tani ne duam s'duam, pjesë e këtij TikTokut këtu jemi. A di Po pse një gjë, janë disa, janë disa njerëz që vetëm thjesht shohin këtu në live edhe kujtojnë që është realiteti sikur e shohin këtu në live, a kupton? Ore, realiteti siç shohin këtu në live nuk është, po edhe një diçka re Fabio, nuk është se jemi të gjithë një lloj. Duhet të dinë të ndajë gjërat o vlla. Për shembull banditi me çka ka treguar dhe po tregon, nuk shitet as blihet o vlla. Po. A e kupton? Kaq, po nuk mund të o vlla, po nuk mund t'i thosh, po nuk mund t'i them o banditit të gjithë një lloj janë TikTok. Kush e kush ka profilin e vet, banditi e ka profilin kështu, ti ke profilin tan, unë kam profil që futem, kaloj kohën, argëtohem, shkoj në gjithë eventet me gjithë njerëzit kush është në TikTok, edhe Pra, vish. kjo, kjo është ideja o vlla, jemi ndryshe o shok. Po pra, bravo, kush e kush ka profilin e vet në TikTok, o. Nuk ka unë nuk kam asnjë interes as te profesori as te Fabio që unë për zotin nuk më intereson fare. As në Vetëm sa më sen, vetëm si me këta më shko muhabet e bëj muhabet më shumë. Për sa më tjetër. Po i që qa interesi kemi o bando, ti ke punët e tua, ne kemi punë tona o vlla, nuk nuk na bashkon gjë apo se se kemi Edhe për zotin se më intereson fare ça ça goli ka profesori o Fabio. Jo, shifetani, jo të them që them sinqerisht, më thot një Bondo, më thot njëri shife tani më thot mu je servil. Tani që të flas kot, ase s'kam fol asnjëherë. Unë tre firma ndërtimi i kam, i kam punët e më jam rregull, s'jam përzi me asnjë. Çfarë servili të bëj unë, ku e kam interesin të bëj servili? Kot po them. Si muhabet jemi të bë. No, hajde ta gjejnë këta që bëjnë muhabet serioz. Po hajde ta gjejnë këta. Ku thosh që lani valla ka jo se pa ki zot a ki fe thot hapet foli. Ku thosh që valla? O çuna mirëmbrëma, edhe si e kalut, e përshëndetje. O profesor, pash Allahin, u bën gati, gati mbi 5-6 muaj se të njeki, le qa bo banditi të vras pres, edhe të vretet pres, se si rruhet, që kam jo rrujt, e ka 5-6 vjet në Angli o zemër, ju ka ik ndjenja për familje. Po ju pse rreni, e boni kot, e ti o bish, si ban sikur je i mirë, e i keq, e njona e tjetra, Fabi Lala merë shpi rëp zoti, e që fol merë të knaq, për koktime ta përqafosh, kurse ti o nono je servil. Banditi si hakar, jo me lavdru, se sa kërkushi e sa makari për ta. Ma shi bota atë nonë, nuk i ha maj hakarit, jo për shen këta, Free Fire atë e pithat e robës janë lojna, kanë marrë emrat e lojnave. Po nuk i ha hakari, pse, arrit me Nuk bën po se për zotin ke për do kalër pist. Mos kisha shajt, do të kisha lanë. Ai ai. S'ka gele kush e kush ka mendimin e vet, o vllai, nuk shajti me thënë Po drejtën. ka shaj tjetër op sa të shton zi çfarë tha. Jo, nuk shajti me familje, jo. Më duket me sa kuptova. Edhe profesori nuk keni nevojë me thonë servil profesori. Edhe për mua po të thote, më fal. Servil, po servil, po servil kujt? Jo, jo, më fal se po ndëri, po normalisht Ore bando, një sekond. Po Fabio, më fal një sekond. Ore bando, servil kujt e vlla? Që ta kuptoj. Jo pak, në qoftë se ka mendimin e vet për ty, o profesor, mendimi jot për, për ty, tha Po vlla, dakord, unë dakord. Po për shembull ti në ana jote për shembull, nëse unë jam servil, servil kujt për shembull? Për mua bet. Po se të me diskutu me ta e shtinja, profesor, diskuton, ta heka se thash Jo, mo jo, ore diskutoj me ty se dhe ti i thoj gjërat hapur vlla. Servili kujt? O vlla, se është servil, ti më, se di, a e varet çfarë mendimi apo ka e profesor, se ti edhe ti ka e legjesta, profesor, për zotin, e di, dukesh keq ka e, ndoshta nuk është e vërtetë, e di, se s'e kam vërtetu 100%. E bon ka i gabim edhe ti, o profesor, për në internet, apo. Me, Tani dëgjoj një sekond, meqenëse po shkruaj këta, o çuna, mendoni ju se unë jam servil i Semit? I Semit nuk i erdhi. Po, ore, po të isha servil i këtyre. Edhe një ditë që më ka duk si ke desh më afru Semit, do kanë çat ditë kur të hina terrat e shtëpia, si sot, si ça gjesti bën unë profesor tash. Ça tha ky ty servil, ça bën unë e ka. Ti Jo, aty tani. ke marrë te dritarja jote profesor, e ke hap dritaren e Samit, ka thënë Sami, hape pak, hape pak, ja ke hapë. Nuk e ka, o bando, Ke ul mu në shtëpi tënde profesor. o bando, dëgjoj një sekond, ta. Ore, unë ta thash edhe ato ditë po ta them prap. Kur ke ardhë te live-i, nuk ta kam pranuar unë live-in ty, o bando. S'ta kam pranuar unë personalisht. Sa ditë më ke mërzit dhe më ke duk pak Ore dakord, o vlla, po bëj muhabet. Nuk ta kam Okej, ma, ma thuj ti mua profesor, folim si burra, drejt. A kam a kam drejt me mendu keq për ty? Shikesh. Dëgjoj një sekond. Ke të drejtë dhe unë po ta sqaroj. Dhe ta sqaroj prap edhe prap. Në momentin që ti ke ardhur te live-i, ta kanë pranuar moderator, jo unë. A kupton? Dhe të thash atë ditë dhe të kam pyetur disa herë, të thash o bando, e mban mend emrin e moderatorit. Nuk e nuk nuk mundet moderatori me hap me të hap ty faqet madhe. Po si jo nuk mund, bëj mua moderator me të gjitha jeshile, ti dhe shikoje, Po, e rregulloj unë apo jo? Si me të gjitha jeshile? Më bëj moderator edhe klikoj të gjitha jeshile. Më bëj moderator edhe klikoj të gjitha jeshile, edhe të heq Fabion unë, të fus Fabion, ta bëj të madh Fabion, ta bëj të vogël Fabion. Okej, shkrujem. Haj, më bëj moderator. Atë moderator. Krejt ai ke. Krejt ai. Ike, jo, jo, ik poshtë, bëj jeshile akoma. Bëj të gjitha jeshile. Bëj të gjitha jeshile. Po. I bëre jeshile të gjitha. Po. Urdhë. Mos të gënjej jo burr. Edhe të thash, edhe Fabian tani po të dua e heq në live. Po të dua e fus në live, po të dua e heq në live. Që kemi bukur. Ta, tani, tani për shembull është është E kupton, unë nuk të gënjej. Ja, ta heq unë Fabian, fute ti. Ja. Ose të fus edhe Fabian, çoje Fabio pra. E fuson. Okej, tani ai ai po okej, dakor. Po të besoj. Po a s'u i tha ti aty moderatorit kur e boni çat gjest, ç'a të bën ti? Po nuk e pash, o vlla. Po, po, po. Tani, kur unë e fus Fabion, Fabio e shikon që e futa unë. Fabio si del atje lart, filani të pranoj, prandaj të pyet aty disa herë. O vlla, kush të futi në live? Po, ku Po, me ndoli, ndoli sa. ku me ditun e ku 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 kush e futin live Po prandaj të pyeta, o shok. Prandaj të pyeta dhe të thash, Dita a e, këtu a e sipër. fiksove thash? Se Dita këtu kush? sipër. O ti o ti ti Lani, nuk të fus më o bro se nuk nuk du si të ofendosh konte te këtu te live jam. Edhe edhe pjesa, edhe pjesa tjetër o bando, që ta kuptosh. Ta kam thënë pak arsyen se pse nuk doja të ngriteshit aty. Se ishte edhe dikush tjetër në live. Se unë s'ma ha kari për asnjë fare, zero. E kupton do? Po tash ti, në qoftë se jam unë, ti, Fabio, është e një tjetër. Dhe tani ti kapesh me njerin që Fabio ka një diçka, them lere o vlla, po deshe, lere, jo tani. Lere se s'është momenti, e kupton se dilja unë, isha unë keq në atë situatë, o vlla. O profesor, edhe a di si tha Jevari Karin, tha Jevari Karin, o profesor. O vlla. E dim shumë mirë unë e ti. Edhe Po, më shumë po se e ka thënë për mua. O profesor, Atë shiko. fjalë e është vari karin për veten e vetore, nuk jam unë. O profesor, unë nuk të rraj. Unë nuk të rraj, po më veç merr si e më dyshove. Pse hini me më dyshu mua? Ja, ore, jo se, ore bando. Qefin a çuna pash kokën e familjes ku ja ka thënë atë ditë, edhe nuk më besoj e më nxirri keq. Jo një sekondë, jo se nuk të besova ty, o vëlla. Qefe, sheku ta ka shumë mesazhin. Jo një sekondë. Në atë moment më ka shkruajtur dhe më ka thënë tek live im nuk e kisha për ty. Më ka shkruajtur në numër, në privat, se ka marrë numrin nga dikush tjetër që ishte te live aty, edhe më tha nuk e kisha për ty, nuk kam gjë me ty. Ja adresa ti. Ta diskutojmë këtë pjesë. Kur tjetri vjen në live dhe më thotë unë s'e kisha për ty. Kur tjetri më shkruan në privat thotë jo se nuk e kisha për ty, ça të merrem unë akoma nëse ai e thotë dhe e mohon, ose ça të diskutojmë? A kupton, nëse ti më shan, mua e thoj jo, unë nuk e kisha për ty, thoj ti tërhiqem. Po ashtu ça të merrem unë me ty vëlla? Ça të merrem? Për çfarë arsye duhet të merrem? E kupton? Për çfarë duhet të merrem unë nëse ti e mohon? Se s'kam pse merrem o vëlla. Edhe ti, ti shoh si ti, edhe ti i thom, i kisha thon o sa mo kurvë, i kisha thon. Edhe një herë o bando. Me dy. Në momentin që personi thotë unë nuk e kam. A a a nini që tik tak tik tak. Jo, unë jo. Ça do ashtu nuk e njoh vëlla, tani nuk e di kush është. Se ka adresë origjinale më duket. Mbaj një qëndrim, se ti nuk ka folur bla. U bën ditë të çunë, ç'a botë si jeni? Po e, unë të kam pa shumë herë, jo për nuk jam tip si shaj, e, ta dini herë se nuk jam tip si shaj. Unë të kam pa shumë herë profesor, si rrin edhe anej bën si i mirë, edhe knej bën si i mirë, nuk marri qëndrim më shok. Pe çini je ti më vëlla. I ditë je shok me banditin, i ditë je shok me Aronin, i ditë je shok me Samin, me çini je shok ti vëlla. Kaq po të pyes. Gjë tani që të kuptojmë drejt. Ore tregohu burrë më vëlla se nuk je kalamo, je 40 e sa vjeç o shok. Tani, në momentin që Sami dhe Banditi kanë folur me njëri tjetrin, Po çka kanë folur vëlla, e ka kam qenë te Banditi dhe jam me Banditin, më dëgjoj një sekondë. Unë po pata respekt për Banditin, nuk hy me Samin, derisa Sami ka shajt Banditin, nuk hy. Ore, keni pa personalitet i çik dinjitet. Dëgjo, dëgjo, dëgjo një sekondë, dëgjo. Po kështu pra i bjen. Unë, unë vetë, personalisht, Kam Ore, unë nuk hyj ku shan shokun tim, o shok. Unë jam shok me banditin tash se i njoh edhe kushërit e vet edhe jam shok. Unë nuk hyj me njerëzit po. si shajn banditin. Unë kam personalitet, ti s'ke vëlla për mendimin tim. Po për mendimin tënd unë nuk kam. Unë kloni shqiptar ti e njeh, Paolo Lala më njeh. A kupton, edhe kam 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 pa shumë kë shumë live, e kupton, ti rrin po. edhe i mirë bën knej, i mirë bën anej, ti rrin i kom me po, dy këpucë. Unë kur prishem me dike, prishem për llogaritë mia. Po mirë pra tash i marr qëndrim, me çin je ti e shoku im. Edhe një herë. Se ke dy orë si flet edhe s'kuptojmë gjë fare, me çin je? Me banditin, me Samin, me çin je? Më dëgjoj një sekond. Unë kur prishem me një person, prishem për arsyet e mia. Po çfarë arsye është më shok ti me me banditin tash ti? Banditi po të respekton ty si shok këtu në live tash. Po pra dhe unë e respektoj. Banditi, banditi më respekton. Ça po problemi? Po pra po pse atë atë ditë boshe si i mirë ti edhe nuk e nxore atë nga live vëllai im. Atë ditë ja kam shpjeguar edhe banditit arsyen, se banditi ka ardhur dhe ka hyrë më vonë pasi ne ishim në live. Po, po ore, ore, po vlla, sa vjeç je ti shoku im? Unë jam 30 vjeç vlla. Shih gjë vllain tatu tash, tash ti. Mos u boni legena, s'du me të shaj ty, s'po të shaj ty për zotin. Jo, më jo, po po bëmi çuna tamam danoça, më po tash kur rri me banditin, rri me me banditin deri në fund, po jo me me ju prem bes, me i shajt mbrapa shpinë me bë kështu për çika audiencë më burr. Jo, jo, po unë as e kam as e kam shar banditin mbrapa shpinë. As e kam ofenduar mbrapa shpine. Ore ti. Ore osht ofendim kur unë hyj me armikun e banditit, o shok, osht ofendim. Kur hyj me atë si ka shajt banditin, osht ofendim, se do me thonë si unë e menoj edhe unë si po e shaj banditin. Ore po këta, ore këtu të gjithë kapen me njëri tjetrin. Po mirë pra tash ti, ti tash ti për çka ke hy këtu o vlla, për me marrë çik fan nga ky? Për çka ke hy ti o vlla? Se unë të kam pa me Samin ty, të kam pa me Aronin, të kam pa me gjithë të, për çka ke hy me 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 i mori çik fam. Thuj o bandit, aman e vlla, po më fut tu thuj se duj çik fam, edhe kaq, paktën. Jo, jo, e ke gabim. Pranoje. Jo, Mos na jo, po kot është si i mirë. Jo, jo, jo. E ke e ke gabim. Pranoje me zemra tash se kam pa ne, ne ku s'kam pa unë ty. Edhe nuk shan ti, unë e di si ti je tip si nuk shan, ti je tip Ore as nuk shaj, unë as nuk merrem fare, po dhe Ore ti ti nuk shan o vlla, ti je tip kështu o vlla, i thun gjëna kështu ti me spec. Ikën i çik nej, i çik llafe nej. Ke Sami e ma me të mira, banditin e ma me të mira, ma me të mira gjithë ti në fund fare shan Klevisi Korçës ti. Kupton ti? Jo, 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 dëgjoj një sekond. Po pra tash ti, ça? Dëgjoj një sekond. Unë këtu nuk bëhem me 2-3 persona. Po mirë tash, tash ti me këtë situatë si ndodhi sot me çin je ti e vlla. Kot, du me të pyet. Me këtë situatë si ndodhi sot me çin je. Unë jam te banditi, jo, po të isha ashtu nuk isha këtu. A je me banditin ti? Tani unë nuk kam nuk do dal me pankartë, o vlla. Po mirë pra, po shpjegoje pak të se Ore, unë nuk do dal me Pse se nxore pankartë, Samin ti atë ditë ku ishte edhe banditi live aty? Pse se nxore? Kur e di Edhe se atë ditë, ja shpjegova banditit se pse Sami dhe një person që ka qenë aty në live, për hatër të atij personi, që dhe banditi më mirë kupton se nuk dua t'i them gjërat këtu, i thash o bando mos se ndjem në një pozitë vështirë, se dhe banditi nuk e futa unë në live, aty e ka futur një moderator. Po. Dhe për shkak të situatës, sa Ore ti ti, personi o, në një gjë raport tjetër me do të them, Samin, i një thash, gjë mos tjetër do të Sami. them. Ama men Kaq. kur u zu, kur u zu banditi me Gucin, ama men kur u zu banditi me Gucin, ma gjoj me vëmendje. Po. Ma men si banditi kur ti hyje me Gucin, tash ti pse hyje me Gucin ti? Kur banditi Kam ishte hyrë- zë me kam- Gucin. Kam hyrë unë me Gucin. Por e ke hyrë me Gucin, të ka pa unë se ke hyrë me Gucin. Pyet edhe njerëzit tua, është e vërtetë se ke hyrë, ke hyrë me Gucin. Unë me Gucin kam hyrë një herë për të diskutuar për atë që foli, edhe 30 sekonda që më kërkoi falje. Kaq kam hyrë unë me Gucin. Një herë që i dha gojës edhe foli, edhe 30 sekonda që më kërkoi falje. Ore, unë unë Dhe nuk kam hyrë. Më pëlqen, më pëlqen banditi e vlla se kërkoj gjona. Si ha kari fare fal fjalorin, si ha fare vlla kush o filoni, kush është tjetri. E kupton ky ky s'intereson për famë vlla, se unë këtë e njoh qy para 3 Po vjetësh. dakord, në rregull, as nuk po e vëm diskutim. Kupton, ke ke kushtori në Francë, kupton, e kam shumë shok. Edhe njoh shumë më përpara se te. Edhe banditi si ka hongër kurrë për famë, se hyni muj, rri 6 muaj pa hy. Se nuk po dëgjohesh mirë, o. Unë vetëm këtë tash o vlla, bëu më qëndrueshëm më burse, nuk je kalamo, a kupton? Gjë një sekond, gjë, o tik tak, se në, mom- në mënyrën se si po i thuaj gjërat duan s'duan. Ore, unë po dalin flas pak. tamam o vlla, as nuk shaj, nuk jam kalamo me shaj unë. Jo, jo, nuk po shan, por në mënyrën se si po i thua nuk tingëllojnë fort mirë, a kupton? Tash ti, që të Po jo, kuptojmë. normal se nuk vjen mirë o vlla, normal Jo se nuk më, jo se nuk më vjen mirë, o shok. Ha. Unë, në muhabetin që është bërë diskutim midis Bandos edhe Semit, kam hyrë për sqarim që mos merrshim me njëri tjetrin në krah të banditit, në privat. Dhe më mbas kam mbajtur qëndrim në krah të banditit. Por i kam thënë këtë gjë, që që unë të bëhem një me ty, ai personi duhet më bëj gjë mua personale. Aha, po të ship gjë këtu të është, të më shaj mu Daj. shokun tim, edhe unë ty me atë tjetrin që jam unë. I bjen Po. ti varikarc. O, tiktak, gjë, gjë një sekond, gjë. Unë nuk kam ndejtur, unë nuk kam ndejtur, unë nuk kam ndejtur me atë. E di sa ka thot kjo profe, ta shpjegoj. Kjo ka thot profe me si po për shembull, a, a nuk flas unë zëm shembull me filonin. Po. Po. Ti me mua ti mos hy me filonin fare, më rupafshim, një pikë. Bravo, bravo. Për shembull profesor ti me koskur me Gucin, unë nuk hy me Gucin kur jemi Mia, kjo është e vlla besnikëria, i kupton? Jo, largojmë. I largojmë. Largon. Lajm me Po njëri dhe vlla, tjetrin. po dakord Largojmë me nuk njëri e. tjetrin. Çdo Po re bando. Po pse ja mendon ti se jam kundra u kësaj pjese? Për zotin ka drejt. Unë për veten time di të them një gjë o shok. Unë Unë kështu jam thua vlla, o vlla, mos më intereson për famë, për O TikTok, gjëra, gjë një sekond. Këtu janë të njëjtit njerëz që rrotullohen në TikTok. Dhe unë për veten time, në momentin që me një person nuk hy një herë o vlla ja bëj dislike live-in kur ma çon, apo i heq follow. Po ja tash ti, a tha, nuk a hy tha me. ty Aroni tash ti Aroni se ti vjell gofande o vlla. Pse hyn prap me Aronin ti o shok? Nuk e kuptoj unë o vlla. A tha si ti ke vjell gofande o shok? A Mua është e ma ka, vërtetë? gjë një sekond. Ha. Mua ma ka nisur Po Aroni. ta ka thonë troç o vlla, Po, ma vjell dëgjo, gofande ke o, vlla. gjyt gofande me lekët e gifteve, o shok, me lekët e Tani, gofande ke gjyt. edhe unë ja thash, edhe ai e di shumë mirë, që atë pjesë që e bëri aty, e bëri thjesht për numra TikToku. Ore le numrin e TikTokut o shok, tjetri të ka ul para live-it, ti të ka thonë se Po je ka ulur hajdut. veten, o hajdut. vlla, dëgjoj një sekond do dëgjore. Ul veten e ti, nuk mol Mos ma ngre mua. mu zonin gjë, gjë këtu, gjë këtu, po të flas tamam unë o shok. Po dhe unë po të flas tamam. Unë pra mos Ai- të mu gjë këtu ti. A Ore, po kupton, më flas dëgjoj se tamam. ti po flet, unë po të dëgjoj tani, më dëgjoj dhe Po ti pra, mua. po unë po të them ty e vlla, kur të tjetri hajdut ulur gofande, veten e pse ti, ti o e vlla vlla, hyn nuk live ka me atë ulur. e vlla. Kaq, pik. Ka ulur veten e ti, ore, nuk më ka ulur mua. A, vetëm tate s'ta ka ulej si tha si hajdut gofondësh. Po Ty s'ka vlla, ulej. ul veten që flet në ajër koto pa Po si bazë. tha ajër kote vlla para 2-3 mijë vetave është të thonë si je hajdut gofondësh o shok. A je terezi ti e? Edhe një herë. Unë s'ja fal tjetrit më thot mua ashtu o shok. Kur jam me drejtën e Zotit, unë tjetër Edhe s'ja unë, fal. gjë një sekond. Unë nuk do merrem me lloj-lloj robi këtu që dele nuk di çfarë thot. Kaq, se s'kam Ore, çfarë nuk është lloj lloj robi, ai është është i famshëm këtu në TikTok, hyni për ditë me të, mos bëni kot ashtu si nuk e njeh, nuk e Edhe bën. një herë, Po. unë. Ati nuk ja pranova live-in. S'ka shna dy Tani si gjykoj live-in që ishte me mua, i thash mos ja prano live-in, i thash se Nuk më java vlla, nuk më java vlla, po për zotin nuk ka çaj bën ky, sepse i thotë se Po, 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 vlla duhet, o bandit, o vlla, i duhet të ka hyrë me personalitetin, me hyrë me personalitetin. O bandit, gjë këtu tash, o vlla, si si ne të dy jena shok tash, rrim të dy, hajm të dy, rrim të dy gjithë ditën, edhe unë të atë tjetër. Nuk ka hyrë propja me me Aronin, nuk ka hyrë live më. Po, po, po pash videon sot më vlla, pash videon sot. Ore, pash videon sot, ore TikTok, o vlla, i ke Ore, isha live, nuk ja pranova unë, o vlla. Se tani janë ca gjëra që nuk ja kam pranuar unë dhe s'ma kanë nisur mua live. Mirë, e bëjmë me bast vlla, ja të zihesh me banditin nesër, ti do hysh me Aronin prapë. E bëjmë me bast kështu po flasim. Po mirë, hajde bëjmë me bast. Jo, shumica, o vlla. Po TikTok. Po më pe. Mbaj mend emrat. Po më pe me Gucin. Po të pash me Gucin. Hajde Kurtin. Me Moisiun, me Aronin, hajde këtu më thuaj çfarë duash. Mbaj mend këta katër emra. Në rregull, në rregull. Po të pash me këto vlla, do të them si e kokra legenit. Mbaj mend këta katër emra. Po më pe në live, që unë të bëj muhabet, mbaj mend këta katër emra. Okej, okay, çuna ika. Po të shtohen, do them u shtua edhe një, do ta them edhe emrin. Nuk jam shumë për këtë, desha vetëm me thon këto dy llafe. Respekt të gjithëve. Kaq. Ciao. Ciao. Rujt Zoti vëlla, respekt. Rujt Zoti. Semi ka thënë vetes ore. Semi duhet më thojë një gjë drejt për drejt kështu, ballë për ballë. Po është burrë, qoftë se ka gjë me mua, ta thoj edhe pastaj vazhdojmë programin. Kaq. Nuk ka ajo për ta shuar çuna. Duhet ta thoj ballë për ballë. Nuk ka ajo. Problemi është ta ka thënë ty. ore. O bando, o bandit, dëgjoj Ka sekond. problemi se ti e anashkaloj gjën s'u ka ndodhur, dhe ti thuj. O bando, dëgjoj një sekond. O, o, Mi o mos bando, zem polis. dëgjoj një sekond, më dëgjoj. Unë me Gucin, edhe në live-in që u sqaruam, bëm 30 sekonda live, o vlla. 30 sekonda o shok. Edhe i thash miru pafshim e ika. Po të ishte ashtu, unë qëndroja sqaroja 2 orë me atë orë. Po profesor, amo ku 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 të ka akuzu Gucci, e ke shajt Gucin. O vlla, po këta tani, e, po normal që kam shajt. Ashtu pa mendoj njerëz të keq thonë, E, e kam shajt o vlla, di pse e shava? Se ma çoi atje ku nuk mbante me, se 2 orë duke ja sqaruar, o shok. Sqaroje, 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 ma çoi atje ku nuk mbante me, o vlla. Aj. Pastaj o bando ti e di shumë mirë deri në çfarë pike arrita unë për të sqaruar me atë orë. E pastaj u ktheva o vlla, se thash qero, po i hap halle vetes time për muhabet e TikTok. Shajti edhe na shkalova, për shne ka del keq o bish. Se ka del sikur je ka të më e di ka të më rregullu me ta. Je ka del keq o zotin. Me këtë rregullojmë, për çfarë të rregullojmë? Po se tha ja bëri gjes, në filloi ka tallë, erdha aty tha ja po se kam me ty e ka rim gjithë, ka ka tallë. Gjoj sekond gjo, po tall dhe e ka me mua, e ka me veten dhe tall veten. Jo me mua shok. Nuk tall mua, as më ofendon mua, veten e vet ofendon. Pik. Kaq. Ani çfarë i bëj unë të të merrem me me dallaveret e njerëzve? A të merrem me dallaveret e këtyre vëlla? A të merrem me dallaveret e këtyre? Unë çka kisha për të thënë, o bandit ja thash, edhe ati dhe ati dhe ati, o vëlla. Kaq, nuk kam pse merrem unë me këta, o shok. Për çfarë të merrem me këta? No, no. Po për çfarë të merrem, o bando? Ti përmend që të të kenë na 5000 veta në live. Këta të futen në live për makarona, unë të them hajni me karkaleca. Për çfarë ti përmend, o bando? Ro, po s'hynë më me ta, i, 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 bravo të qoftë. Po nuk hyj me, o vlla, me këta katër emra nuk hyj, ore. Po u shtua ndonjë tjetër do shtohet, o vlla, dhe nuk hyj me, o shok. Nuk hyj, o vlla. Më ka futur Klevioli me Gucin dy herë. E njëherë më tha, please, please, ta qëndro. Se donte numra ai. Ai thash unë, no. Edhe dola ika. Po të ishte ashtu qëndroja unë. Edhe nuk i kam qëndruar, o vlla. Pyete kur të hyn live, pyete, thoj, e ke tentuar, thoj, ta mbash në live me Gucin? Kaq, ça diskutojmë këtu tash? Njerëzit pasandaj kanë mendimet e veta, bando se nuk, e, kam bërë një gjë unë. Ë, që kam shkuar deri në një farë pike, pastaj jam tërhequr. Këtë po, e bëra, sepse për mendimin tim o bando dhe ta them me pastërti, mua më kanë thënë ja dy shokë, o vlla. Gjatë kohës sa atij muhabetit të parë që doja ta sqaroja unë, t'i shkoja deri në fund si. Burzamani. Po qeshnin shokët me mua. Ta mbarojmë ne thoshin ata dhe po qeshnin me mua vëlla, duke folur me njëri tjetrin tavolinë. Çfarë halli ke ti? E kupton ti? Ata kishin halle halle, unë kisha hall TikToku. Ata kishin halle pune, o vëlla. Unë kisha hall, kam një hall në TikTok. E kupton ti tani ça ça ndryshimi është? Ata kishin halle Është bërë rrëmujë e madhe këtu. Është bërë një rrëmujë. Këtu janë njerëzit kot o vëlla. Janë për bukë të gojës. Pik muhabeti. Këta janë për bukë të gojës. Jemi ne atje ku s'duhet. Kaq. Edhe diskutojmë kot ne, jo tha ky, jo tha ai, jo tha ky, jo tha ai. Do merremi jo, të merrem unë tashti, se tha Diamanti, apo Klajdi, apo Leshi, apo Preshi. E o merru me këta, ti e di lua. Merru, e di lua ti. Nuk jam hoxhë çuna jo, që ta dini. Nuk jam hoxhë. Kam drejtësitë e mia, punët e mia, nuk kam hoxhë. Nuk kam mundësi o prof të thënë gjithë se je hoxhë më vërtet, këtë s'e kam kuptuar as unë. Po talli o trapin Klevio me atë atëhere se donte t'ja bënte nja dy gjëra kështu ja, po ai s'kuptonte. Ah, okay. Keni pas për gallat. I tha ai për dike, e kupton edhe ai se kuptonte dhe e mori ndryshe për ndryshe. Ah, okay. Sa, njeh ti ata persona, profesor? Kë? Që ka desh me i thonë Klevio Gucci? Ha? A i njeh? Po i njoh, si s'e njoh, po shok. Qa, ke lidhje me ta? Ore po, ore po qeshni me mua, po them, o vëlla. Po qeshni ose po më thoshin mua që ore ça, ça, o ça po bën, po thoshin, ça po na kërkon, o vëlla. Ore bando, po më thoshin ça po na kërkon, o vëlla. Ore e kupton për ça po i djeg karta thoshin me ne apo jo, vëlla, ça po na kërkon? Ora, e kam kuptuar që më ka të folë për diçka tjetër. O bando, është një lloj si të vi unë në Angli, edhe ti më thoj më kërko ça të duash, se ta kam një nder borxh, e unë të them ty, a më pago një kafe te Costa, se s'kam marrë portofoli me vete. E kupton tani? E më thosh ti mua, në rregull, vëlla, dakord. Okej, okay, te doje ti po, hajde se ta pagoj unë kafe Costa. Ikësh. Po, më më i keq se çdo këto momente me çuna, se është donë shumë sa me sa me Dubai. E si më ritëm ja blloku adresën këtyre çuna, do të ja blloku veç bëni reporta. Se shqipjon dhe na futin 30 mes të ta në robi. Po sigur. Merr me llafë si plak. Ja, ja ku e ke ja. Qeshe njërë sigur. Ore tallin trapin po them. Jo tallje trapi kështu e vëlla, po bënin qyfyre me mua, re. Më thoshin hajde hall që të ka rënë hajde. Çuna, s'më ka ju fus live, çuna, se unë e di që doni me doni me gjyku mua, profesorin, tjetër, tjetër, kështu që nuk më ka ju fus live, mos mos më shkruani, futëm, futëm, futëm. Për zotin, se nuk kam qef se nuk du, unë e di që do i thoni profesorit, jo po, jo kështu, jo po. Janë dallavere këto o bando, janë dallavere TikToku këto o vlla. Se me pas me i thonë, ja thonë edhe. Po ma ti fratelo, po jo re sigur jo, mua beta ma. Jo re, jo qyfyre TikToku ama. Sa nuk ka lezet me e tepru, se është kena, e kena, e kena këtu në të në live timin, e kena të bo muhabet për qef me njëri tjetrin. Ka një me bo muhabet me mua dhe me Fabien. Nuk, me desh, të të desh, një hajde, një folim. Nuk do me folim, nuk që më Nëse këto muhabete unë po ta them o bando për mendimin tim, këto janë thjesht dallavere TikToku. Kaq. Edhe dallavere TikToku kanë për të ngelur tërë kohën. Dhe këtu po thuaj se gjithë këta që bëjnë live, gjithë po thuaj se kanë për të hyrë me njëri tjetrin. E këtu do jemi do ta shikosh. Siç kanë hyrë, siç janë pajtuar, siç janë sharë, siç janë futur prapë, siç janë pajtuar prapë, siç janë futur prapë. Këtu bëjnë këtu. Jo, jo, nuk e kam shpikur unë intrigën se unë nuk futem me ata njerëz që janë prishur. Edhe për të sharë nuk i shaj. Se për të sharë është kollaj, e shan, dakord. Ti shani ju kështu nga tastiera, e kupton? Kot. Mund të shaje unë, mund të shaje banditi, mund të shaje Fabio. Po është e kot. Kaq. Kështu që. Janë dallavere, u bando, janë dallavere. Po ti shikosh, ka një pjesë këtu që rrin, rrin, rrin urt, pasandaj bëhen agresiv. Rrin, rrin, rrin urt, pastaj bëhen agresiv prap. Kështu e bëjnë këtu o bandit. Ave tjetër profesor. S'më ka du me një më marrë marrë, që se na, na bani me dhinë me kokë, ti. Edhe unë, më ka bani me dhinë me kokë, dhe po më shek. Edhe, në kushtë. Ja gjëra që nuk ja vlen o bando, po ta po ti marrësh gjërat o bandit edhe ti i llogarisësh me një fjalë të gjitha nuk ja vlen. Ky është mendimi im edhe ky ka qenë mendimi im e unë ta kam thënë që kur këtu e 4 muaj para, nuk po ta them sot o bandit. Ta kam thënë këtu e 4 muaj para thash mos o bando se nuk ja vlen këto gjëra. Ky ka qenë mendimi im edhe ky do vazhdoj të jetë o bandit për muhabet e TikTokut. Nuk e ndryshoj me, o vlla. E kupton, unë ta kam thënë këtu e 4 muaj, s'po e them sot, se ra muhabeti. Ta kam thënë këtu e 4 muaj para, të kam marrë telefonin, të kam thënë, o bando po. Këto muhabete nuk ja vlejnë shok, pik. Ki kujdes për veten tënde. Kaq. Po nuk ja vlejnë, o vlla. Ja kam pa hajrin. Ja. Këtu stresohesh, acarohesh kot, bëhesh me nerva kot, interesi zero, zero. Këtu vetëm stres, acarim nervash, sharje, pa lidhje, njerëz kot, gjëra kot. Jo, jo, se interesi, interesi për disa persona nuk është zero, se morin lek, me thonë drejt. Ore vlla, këtu Po të jesh kështu re Fabio që të shikosh çdo lloj robi dhe t'i përgjigjesh në këta që shajnë këtu i bie të bëhesh kamikaz o vlla. E kupton apo jo? Këtu zgjidhja më e mirë është kjo. Unë për vete time e kam zgjedhur kështu o vlla. Në momentin që me njerin debatoj, më thot një fjalë, unë ku t'i them faleminderit që ta heq qafe. Op, i këpus bllokun atij personi e s'hyj me, o vlla. E kupton, no? një më pak, një më pak, një më pak, një më pak edhe vazhdoj programin. Kaq. Këtë video të pas kam po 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 kush më ka bërë video? Këto janë dallavere që bëjnë këta këtu o Fabio. E kupton apo jo ora? Komentuesit, këta që shikojnë, këta duan qyfyre. Sa më shumë të zihen njerëzit këtu, këta aq më mirë e kanë, o vlla. Po pra se shofin gallat. Po, po shohin o gallato i tha ky, i tha i, i tha ky, i tha i, i tha ky, i tha i, o vlla. Po gallato duan. Po dhe unë të them drejtën, kur shof kështu si zehen njëri me tjetrin, shkoj e shof në unë live, me thonë drejtën. O vlla, po gallato duan o shok. Po kjo i tërheq, kjo, kjo u jep adrenalin këtyre o vlla. Po biesh me mbi mua, filloni jepni diçka për për popullin, o vlla, jepni diçka. Jepni diçka mirë e keq, e bëni disa si një modën. E, më bandit, kush mendon për popullin e shkret, për zotin. Jepni diçka, o vlla, se dhe këta do të pa diçka, o vlla. S'mendon kush për popullin, o burrë. Po ashtu ka plot këtu ka telenovela, ka lloj lloj gjërash, që nuk ka këtu për të parë njerëzit sa të duash ka. Plot ka. A s'ka këtu për të parë sa të duash ka. Sa të duash. Do do diçka, o vlla, këta, do na filma, gjana, luftë. Jepni për për keq. Sa për dijeni çuna nuk erdhëm tek banditi për famë. Erdhëm këtu për ta parë në live edhe na i çoi banditi për respekt. As për t'i marrë famë, as për të na dhënë famë, as për një. Kështu që Vallai do të çuna famën, se profesori e profesor, unë jam unë, Fabio Fabio. Fikse. Po që se cili ta me na një, ju që nuk ko si e kam fort marrë atë punë. Vlla, këtu kush e kush ka të ka profilin e vet edhe nuk ka lidhje, për shembull jo futa unë mora famë, jo ti, jo ai, kush e kush ka profilin e vet. Ore tash, profesori s'ka nevojë për famë, çuna se profesori në veta dhe gjithë Shqipëria. Profesori me ndjekësat e vet, sa ke si ka e di, po normal. Edhe Fabio ka edhe një vet, që nuk ka si O, o, o bandit, ko të të bëj një pyetje për zotin. Tani për shembull, ja të njoftën gjithë Shqipëria. Ç'a fitova për shembull unë apo ti apo profi apo shumë njerëz këtu, po po përmenim në tre që jemi këtu. Kot. S'e di. Jo, gjë Unë jam shumë i sigurt se mu herë njohin. Po jo, jo, dakord, po çka fitove për shembull, kot po bëni pyetje. Jo, ta si gjë mirë nuk ka. Bravo, unë për vetë them drejtën. Ngec o Fabio. Jo, unë them drejtën, unë nuk kam fituar asnjë gjë vetëm se kam njohur shumë njerëz të mirë, me thënë drejtën. Për zotin, unë e di kur të iku. Veç të tregoj unë ty nëse nuk kem qashtu si, nëse mu më kanë fikta me meme, o bjë. Mu më kanë bo meme vetëm kur dal keq. Edhe sigur mi pas pagu dikush me bo keq mu, po nuk kem çaj ideale, bishë edhe Me unë. meme i bëjnë vetë këta o vlla. Edhe unë ja kam dhënë mundësinë Shqipërisë me më njoft tamam kush jam unë para se me ik. Mos më thoni po banditi si shau. Jo më banditi i kshosh edhe si më shoj, si keq. Po që unë se shoh shumë komente gifte, banditi është një person që nuk bën lojna, i bën ka një me profesorin. Unë lojna përveç se tani këto kohët e fundit ka një ditë tradit, va hapi akontin, e në që to lek mi ka morë Klevisi, Klevis Qela. Pyete profesorin e ka me faturë. Nuk është A, kot. a, a do një t'ja bëj pyetje unë valla? Po. Do, a më keni pa mu kur synon insider për çdo punë? Pse doni insider valla? Çka keni? Jo, po shoh shumë komente që kujtojnë se na jetojmë eh, gifte, po për zotin nuk jetojmë. Po sikur, pse doni insider valla? Se kuptoj pse doni A di pse, o bando, a di pse? Jo, po Kanë se dalë bojnë, këtu, o jo, se bandit, bojnë, se bojnë, o se bando. bojnë. Del njëri këtu dhe thot të gjithë jetojmë nga TikToku. Del një tjetër thot të gjithë jemi lëpirsa. Del një tjetër thot të gjithë jemi e, të pabes. Del një tjetër thot të gjithë jemi bukshkelur. Nuk jemi të gjithë një lloj, o vlla. A e kupton? Nuk jemi të gjithë një lloj, o shok. Kjo është ideja. o vlla. Një pse pse vje ai tjetri thot edhe bandit jesi unë lyps, këta më njohin mu bish. Unë s'mërzit, ai thon po. Se këta më njohin. Po miro ke mënyrën e reagimit jo vlla në atë lloj forme. A kupton? Ti reagon në atë lloj forme, o vlla. Unë reagoj ndryshe, Fabio reagon Nuk ke ndryshe. nevojë, nuk ke nevojë. Vetëm ti mu ka ishe i shirë ti fusën në gambëll. Kare kur kur kur, kur më shën njerëz kështu unë ç'a bëj fus në 5 7 për tallje kare me kap dy fish ose i lan tana. Varet ose i gjujmë mbrapsht. Renda akorde e zgjidhja jote, o vlla. Se, po po, Thjesht- po non insider, jo po ja shoha Klevisit, jo po ai tjetër se ku ku ti shë ty 200 pound, prove ti ka shuar për respekt. Nuk i hat ai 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 Ore, ate, ore vlla, nuk mua nuk dëgjoj një sekondë dëgjoj. Mua nuk më çon as ai që më pyet, as ai që më komenton kundra. Ai që më çon mua s'më komenton ore. A e kupton? Ideja është këtu që një person që hyn për të lozur me mua aty, e më thot mua ne jemi të gjithë lëpirsa hajde lozim. Po jo, vlla, je ti lëpirs, nuk jam unë. Po shumë bukur. I mua Po je ti e shok, nuk jam unë lëpirs, hajde lozim, po lëpirs je ti. Jo, hajde lozim se ne të dy jetojmë me TikTok. Po jo, qifsha kurvën se unë jam eh, minus në TikToku, ti je plus. Ti do pagosh qira me lekët e TikTokut, jo unë. Për të lozur hajde lozim, po unë los për adrenalin, ti los për të paguar qiran. Hajde lozim, bëj lekët, pago qiran, miru pafshim. Po si jemi të gjithë një lloj. Këtë do t'ja them unë aty o bandit. Mos shani që në komente se ka për të bën një ajt, mos të di bëj majt, mos shani apo please, apo na le të bëjmë muhabet. Këtë do t'ja them unë, si mos ja them unë këtë. Po këtë do t'ja them më shok. Që unë qiran në fund të muajit nuk e paguaj me lekët e TikTokut. E paguaj me lekët që punoj. Pik. Tani si mos ja them unë aty? Jemi të gjithë ai lëpirsa. Po si jemi të gjithë lëpirsa, valla, se mos i lëpijem kujt. Fare zero, as ma hati i lëpijem kujt, unë se erdhim gjuajti TikTok, ore. As nuk i leu në Fabio. Nuk i leu, ka njerëz këtu që unë nuk i leu të dëgjojnë, o vlla. Se them, o shok, te unë jo. Miru pafshin, ke kryer punë. ore. Kaq. Po vlla, këtu ku këtu në TikTok ka kush e kush mendimin e vet. Unë për vete e që i gabim këto që shajnë familje pa lidhje se për zotin po si shajnë familje për dashuri. Ore vlla, këtu po fole, po dole këtu që t'japësh mendime, po shau 1 2 3 fillojnë e shajnë gjithë pastaj o vlla. Po pra, po nuk është mirë të shajnë. Ndimat e o, o, e ndimat e no shok. Unë tham Pa e dim o vlla. tjetrit pa e njoh personalisht kot në koment se dhe e shef këtu, mirë nuk është. Ai që shoh familja, o vlla është trim po. Kape tjetrin, hinim shpulla, në marrë puna. Ku ka problemi? Po këta e kanë. Ore babale. Hajde babale, hajde, hajde se për fajt tënd të kam ngecur me banditin. unë. Se për vajt babalës. Po. Babale, do të ndas gjashtë të Arianës sot. Qa bëni? Sa negative është ky banditi, e shajmë profesorin, shajmë Fabion, shajmë mu, asnjë koment s'fshin ky vëlla, se rrug karin fare. A do bëj bandu atyre vëlla, ata janë fiksuar me të sharë kote, kupton tash ti, ç'a do bëj bandu? Unë familjes nuk i lexoj fare zero, veç kur ka një herë tak toku, se më intereson më shajnë mu, shajnë juve, se më intereson fare se rrugë për ta. Jepi drejtim. Po moderatora do vëlla, po varet se janë këtu. Po ça ça the profesor se s'e dëgjova mirë? Po hajde se ti na ke hyrë në kështu janë, na ke fut probleme me me banditin. Po ça të kam fut probleme me banditin? Ti e ke fajin e ça të bëj ty unë. Po mirë, për çfarë arsye? Nëse, nëse. E sqarojmë privat më mirë. Ore, ju s'jeni mirë me rob shtëpie. Po jo e sqarojmë privat o vëlla thash. Blokun ma bes, ta heqa blokun. Se di kush të ka bërë, s'të kam bërë unë. E sqarojmë privat. Qa bere ti? Loza Po ju rreth që kani ju dhe ku rreth mu vëlla. Qa halli kam mu, qa halli keni ju? Qa halli ke o babala? Po qa halli ke ti? Unë kam halli jam. Unë kam halli jam me 28 vjet të tjera në burg. Kurse ju e keni hallin, jo ky, jo ai. E di si më jeni bërë, jo, kam pas njëherë në vëlla, kemi qenë andej Mallakastër e kishim ca toka, vishim andej ato tokat ne. Kishim ca budalliqe andej lart për punuar. Edhe Mozi, e dilte Mozi në mëngjes nga shtëpia, takonte edhe gruan e parë aty të lagjes edhe fshatit, edhe fillonte. Nga mëngjesi deri në atë ti budalla, vish punosh do rrish me atë. Fillonte me llafe, po na i gjende sa u çuna gjumi, na i gjende llafe do të thënë. Po, po. Besë, kam po, e kam mirë njerëzi unë po. Me se të futemi të bëjmë lojë të për qef tonë, shty morë, është net, jo ky, jo ai. Po i ka sa duhen njerëzit me vëlla. Ça të bëjmë se nim do të sot dhe unë era t'i bëja tap tap bandos, ty të çoj live-in. Edhe uh, Diskutime pastaj vajlisht. Edhe baba në tonë ditën dhe ka merë me shtëpunën. Por e qa po thyu. A? Edhe që tonë ditën me shtëpunë me edhe. Banditi. O, bof, mirë herë, po qa po thosë se s'e dëgjova, rëpë. Ti je më i mirë babali. Po Fabio, po çfarë spital ti Fabio? Po kaj ishe se pa tani hallë, tani. Kaluar dhe. Në një herë dhe ka një orë më thonë drejtë. Kaluar, kaluar. Në një të lashë po, jo, jo. A të bëj moderator, profesor je moderator, valla, pas toj. Mboj mos e robt e shtëpisë. Po kush bere do me këta vari desh do burri dhe tamam, nuk ka gjë. Po le. Mboj mos e rregulloj unë robt. Le le të shprehen lirshëm. Shprehuni çuna shprehuni para. Shprehuni se s'do merremi me ju, shprehuni. Kalamaja, çfarë do bëjmë? O, qa problem. Po çfarë do bëjmë? Shprehuni kalamaja, shprehuni, shprehuni, hajt. Shprehuni. Ali Babala prej burgut thot njëri gjysmë TikToku kanë bërë një metra. O inshallah këta nuk vdesin e të keqen vllai se Babala mund dali dhe pas nesër. Ty Ça thot vllai si të kesh shpirtin ta jep Zoti mos e vrit mendjen. Unë mund dali edhe për 100 vjetër, e kupton. Po problemi qëndron që llafi mirë e mban njeriu. Po vllai ka në babale se ti do dalë. A ti he mirë të Albania. Rroftë vëlla, faleminderit rrit Zoti. A po shumë bon. Rëni mirë, kurva. Më ta gjuhë gjithë, më. Qa lloj thami, si ja. Që thon njerëz, çka banditi për hom? S'e banda, pa vol fare jeta që njerëz, s'po flas fare, gjëni jo hejtera. Me ty e kam marrën, si të më pa. Ti se thua çka banditi ka thonë, nëse na foli fare çka, gjë o arën, ti. Ti nuk shkoj një çka po. Asnjë nuk ka pasur audiencë arën. Bu. O sa, mo, Bandit. A ka mundësi e bandit më bësh çik moderator të lutem? O, shit pak, shit pak o piç, dubaisti, shit tu. Pa fol. Tje. E po i kam, të gjithë u shaj tu varikarin, e vlla, unë s'rritët shumë. A të bëj laka shkoj pa vajtë, më, bëj moderator. Kur më këtu? Mërzit, o mërzit me shajnë edhe pa kotën. Mos shani ma, mos shani ma, gjë. Nuk shaj ma rapu gjithë më në vdekshë. Mos shani ma çuna. Rob mos shani ma për kokë familje, se më ndjot. Zero, mos asë sharje mo. Po si keni respekt për mu, mos shani asnjë. Zero. Se ka për të një me bom. Zero. Bukur. Mos shani. Ta më shajnë edhe mu i shi modrën. Ore, po e di mo që shajnë, o burr, se nuk është se se dim që shajnë. Eshe nuk shaj më rob shtëpie. Po e drejt të shtëpisë që ka të bëj. Ai ty është tash bllok, tash mos shaj më, mos shaj më bish. U tha mos shaj më kur ti shaj. Po i shifsha motrën mbi dhe bëni djalë tamam në burr.